përmendja dhe shembullin e Harun e Rëshidit. Udhëheqësit muslimanëve. Udhëheqësat e muslimanëve, jo rastisht në botë, edhe udhëheqësat tjerë, kanë këshilltarë. Dhe njëri prej njerëve të cilët më së tepër mi kërkonte nasihat, një këshill, ishte Shaqiq i Belhi. Dhe tha, dua nga ty që të më japësh një këshill. I tha, njëherë tha pata u thua për në Kinë. Dhe udhëheci kines, kur kuptoj që unë kisha shkuar, kërkoj që të takohet me mua. Ishte dërguar një njeri që të më thret. Dhe unë shkova. Dhe ullëm, biseduam me të. Po deri sa bisedonim, ju mbushën syt me lodhë dhe filloj qaj. Dhe unë u habita dhe pyeta, arsyen se pse po qanë. Ma spjegoj. O, tha, për një dy dit ndodhi diçka e mirëhershme. Filluan të më rëndohen veshët, pra mos të ndëgjoj mirë. Ma dje dhe tani që po flasin me zvete, shumë vështirësi po të ndëgjoj, dhe këtë nuk mund të përballoj. Pse, nëse dikush vjen që të qaj dertin tek unë, që unë jam pushtetar, e kam dertin që nuk do të mund të ndëgjoj. Dhe duke marrë parasysh këtë, zullumqarët do ta shfrytëzojnë si rast, sepse atyre që u bëhet pa drejta nuk do të kenë ku të ankohen. A kujdesi për popullin tim, për gjithë, është obligimi im. Sepse këtë e kam parë edhe nga baballarët, gjyqët dhe stërgjyqërit e mi. Por tani ja, tani u shurdova. Frigohem që do të ikë e drejta dhe e vërteta. Por e gjetë thot një rrugdalje, të mundohem ta bëj. Dhe është urdhër që për atyre që u bëhet padrejtësi, të veshin rroba të kuqe dhe të vinë para sarajit. Dhe kështu unë do t'i njoh ata dhe do të mundohem t'u agjenj qare. Pastaj i thot Harun e Rëshidi Shaqiq i Belhi. O udhëheqësi muslimanëve, shiko këtë kujdes të këtij udhëheqësi. Por ai nuk ishte musliman. Kuse ti je një halife i muslimanëve, ti duhesh edhe më tepër sa ai të mundohesh që të dhesh i drejt me popullin tënd. Të veprosh me drejtësi kundrejt atyre që i ke nën sundim. Tani unë vetëm parashtroj pyetjen për fund dhe e përmbyll emisionin. Nëse popullasë këtij nën qielli nuk ka se kusht janë dëgjoj dertet, kur e dim se çfarë gjykate kemi, çfarë pushteti kemi, apo si funksionon për momentin shteti ynë, nëse do dilte një urdhër që atyre që u bëhet padrejtësi të vishen me rroba të kuqe, a thua vallë, sa njerëz në shoqërinë, në popull do t'i shihje pa veshje të kuqe. Dhash Zoti që t'na bëj neve sebeb dhe arsye që gjendje e këti populli të ndryshoj kah e mbara, duke marrë mësim nga libri, hynor, Kurani, adhi më shan, dhe nga mësimin profetike të Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam.